Ky është ditari orës 9 dhe në hapësirën në vijim do të ndiqni. Djetorin në NATO. Humbi jetën tragjikisht një efektive e forcave tona të armatosura në Letoni, Zarife Hasani ndëroi jetën nga shpërthimi i municioneve gjatë çmimit në një bazë ushtarake të NATO-s. 2 ushtarak të tjerë shqiptar u plagosën. Misioni i FMN-s rishikoi me ulje rritjen ekonomike për këtë vit duke zbritur në 3.5%. Kritika për qeverinë për sistemin e taksave, borxhin, kontratat me partneritetin publik-privat dhe nismën për korporatën e investimeve. Përplasje mes presidentit dhe mazhorancës në kulmin e krizës politike, socialistët rrëzuan dekretin e Metës për ligjin e vettingut në polici, kundër përgjigjet kreu i shtetit nuk shkarkon rektorin e Universitetit të Tiranës, Mynir Koni. Zonja dhe zotërimin mëngjes, por i takohemi edhe sot me Ditari në orës 9 drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto në vijim. Alarmante situata në Bulqis, numri i banorëve të helmuar arrin në 100 të gjysmë të cilëve janë fëmijë. Mjekët thonë se helmimi mund të ketë ardhur nga uji, por ende nuk ka një përgjigje të analizave. Manchester City është vetëm një hap larg shpalljes kampioni Anglisë. Skuadra e Pep Guardiolës u rikthye në krye të Premier Ligës pas suksesit të vuajtur ndaj Leicesterit. Mbretëria e Bashkuar në fest lind bebia mbretërore e Prince Harry dhe dukeshës Meghan Markle. I porsalinduri është një djalë i shëndetshëm dhe peshon 3.2 kg. Shpërthimi i një mine në një bazë të NATO-s në Letoni i mori jetën 9 tetares shqiptare Zarife Hasanaj dhe ka lënë të plagosur 2 ushtarak të tjerë shqiptar. Viktima ishte pjesë e misionit të forcave të armatosura shqiptare në kuadër të NATO-s në Letoni për demontimin e lëndëve dhe municioneve shpërthyese. Një ushtarak e forcave të armatosura shqiptare me mision në një bazë të NATO-s në Letoni ka humbur jetën gjatë kryes së detyrës ushtarake si pasojë e shpërthimit të një mine. Nga kjo ngjarje kanë mbetur të plagosur dhe 2 ushtarak të tjerë, edhe këto pjesë të misionit të forcave të armatosura shqiptare në Letoni. Një grup i kontingjentit të azhësimit të municioneve dhe lëndëve eksplozive, gjatë kryes së detyrës së tyre, janë dëmtuar nga shpërthimi disa municione të paplasura. Ngjarja ka ndodhur gjatë kryes së detyrës luftarake në bazën e NATO-s ku ishte zhvilluar një stërvitje ushtarake një prej aleatëve tanë. Nga ky shpërthim është plagosur dhe më pas ka humbur jetën nëntetare Zarife Muharrem Hasanaj. Të plagosur kanë mbetur komandanti i kontingjentit Major Klodian Nikola Tanushi dhe rreshter Julian Xhevat Kapaj. Ngushëllime për vdekjen e 9 tetares shpreu dhe presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili u shpreh se po ndjek me shqetësim edhe gjendjen efektive të plagosur. 9 tetaria 32 vjeçare Zarife Hasanaj që humbi jetën në krye të detyrës në misionin e saj të parë jashtë vendit me rastin e 10 vjetorit të futjes së vendit tonë në NATO. Zarife Hasanaj ishte përzgjedhur për të uruar në emër të ushtarakëve gjenjer shqiptar të cilët shërbenin atje. Është hera parë që kontriboj në misionit jashtë vendit, të bëj pastrimin e zonave të infektuara me municione të paplasura, gëzuar Shqipëri 10 vjetorin në NATO. Misioni i parë rezultoi edhe më fatali për 9 tetaren 32 vjeçare Zarife Hasanaj, e cila dha dhe urimin në emër të ushtarakëve të tjerë shqiptar në Letoni, me rastin e 10 vjetorit të futjes së vendit tonë në NATO. Pas shumë detyrave të realizuara me sukses, detyra më e fundit mëngjesin e kësaj të hëne do të ishte e fundit për 9 tetaren shqiptare, e cila nuk arriti të mbijetonte plagëve të marra nga shpërthimi. Aftësitë e saj dhe të grupit të ushtarakëve shqiptar gjenier ku ajo bënte pjesë në demontimin e lëndëve plasëse, ishin të atilla saqë u ishin besuar misione në kuadër të NATO-s. Por sikudo edhe në ushtri, aksidentet ndodhin. Autoritetet letoneze, por edhe ato të NATO-s, ka nisur hetimet për zbardhjen e këtij rasti fatkeq
për efektivet shqiptar të forcave të armatosura. Ushtarakët letonez shprehen se ka nisur një hetim i gjithanshëm për ngjarjen e rëndë, ndërsa përjashtuan mundësinë e një sulmi ushtarak. Sipas tyre, familjarët e së ndjerës do të dëmshpërblehen sipas ligjit shqiptar, ndërsa shprehin gatishmëri për transportimin e trupit të pajet. Në kohën kur në Tiranë flamuri kombëtar ngrihej në gjysmështisë përnderte efektives që humbi jetën, pala letoneze jepte shpjegimet e saj për ngjarjen e rëndë. Komandanti vendas, Leonid Kalnis, tha se ka nisur një hetim intensiv për shpërthimin e ndodhur në 6 maj në kampin Adazi ku ndodhen 1000 ushtar, ngjarje që sipas tij ndodhin 1 në 10 milionë raste. Ai e ka përjashtuar pistën e një sulmi me sfond ushtarak. I pyetur nëse familjet do të kompensoheshin financiarisht, Kalnis shtoi se shpërblimi do të paguajë në përputhje me ligjin shqiptar, por pala letoneze shprehu gatishmërinë për të transportuar trupin e pajet drejt Shqipërisë. Koloneli kanades Josh Measure tha se në momentin kur ndodhi ngjarja, aty ndodheshin të paktën 15 ose 16 ushtarë shqiptar, ndërsa shprehu ngushëllimet për familjarët e Hasanajt. Për Zarifa Hasanaj, që humbi jetën në detyrë si pjesë e misionit të NATO-s, shprehu ngushëllimet edhe kreu i kuvendit Gramoz Ruçi. Zarifa Hasanaj ra në krye të detyrës si një dëshmore për paqen dhe mbrojtjen e jetëve të fëmijëve dhe qytetarëve letonez. Shërim të shpejtë të plagosurve Shqipëria është krenare për bijtë e saj që kontribuojnë në misionet e NATO-s. Përmes Twitterit edhe kryeministri Edi Rama i ka shprehur ngushëllime familjes Hasanaj. Dhimbje e respekti thellë për efektivin e forcave të armatosura. Zarifa Hasanaj qofti përjetshëm kujtimi i saj, shkruan Rama. Mesazh ngushëllimi erdhi nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në këto momente të rënda, mendimet dhe lutjet e mia janë me familjarët dhe miqtë e Zarifës. Me sakrificën e jetës së saj të re, Zarifa Hasanaj është dëshmoria e dytë shqiptare e rënë në mision të mbrojtjes kolektive të aleancës, përfundon Basha. Të nderuar shikues, në studion e Ditarit ne jemi rikthyer pikërisht me të ftuarin e këtij mëngjesi. Zoti Enis Stajsarova, pedagog dhe pjesë e bordit drejtues televizjes Vetëvendosja, është bashkuar këtë mëngjes me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Zoti Stajsarova, lajmin se televizja Vetëvendosja u instalua në Tiranë kemi marrë në datë 8 prill, në ditën kur është regjistruar edhe në gjykatën e Tiranës. Megjithatë, tashmë do të nisë të manifestojë aktivitetin e saj në Tiranë dhe jo vetëm. Megjithatë, protesta dhe aktiviteti juaj i parë do të jetë në ditët kur të vijë presidenti serb Vučić në Tiranë. Pse zgjodhët ta nisni aktivitetin në Tiranë në këtë mënyrë? Nuk ishte zgjedhja jonë. Datat 8-9 maj do zhvillohet në Tiranë një forum ballkanik që quhet i Bordo Briones. Dhe ne morëm vesh nga Komiteti Huaj fillimisht që në këtë takim do të pranishëm Vučić dhe Milorad Dodik, që është sekretari i Republikës Srpske në Bosnjë. Dhe ne, duke qenë se këto dy persona i quajmë non grata në Shqipëri, Kosovë, kudo ku janë shqiptarët, për shkak të krimeve që Serbia dhe serbët kanë kryer në komandën e këtyre ose në ndërlidhjen e babait të tyre shpirtëror, Miloševićit, dhe këta nuk kanë hequr dorë nga politika e Miloševićit, qoftë në Bosnjë, qoftë në Serbi, dhe janë armiqtë deklaror të shqiptarëve. Ne për këtë arsye vendosëm të mbajmë nesër një miting paqësor proteste simbolik në Tiranë. Si do të jetë organizuar mitingu, ku do të zhvillohet dhe si e keni menduar, apo është gjithçka spontane deri nesër? Jo, ashtu siç ne parashikojmë, mitingun do ta thrasim nesër në orën 18. Do bëhet një grumbullim fillestar tek monumenti Vëllezërve Frashi, në bulevardin Dëshmorët e Kombit, dhe më pas do marshojmë drejt korpusit Politeknikut dhe drejt Sheratonit, i Sheratonit, në Albanias, ku me sa dim ne zhvillohet mbledhja e Bordo Briones. Dhe ku janë pranishëm Vučić dhe Dodik. Dhe pjesëmarrës të këtij tubimi, le ta quajmë paqësor, siç po e përshkruani edhe ju, kush do të jenë? Do të jenë struktura e televizjes Vetëvendosje nga Prishtina, ju në Tiranë, apo do të keni të thirrur dhe mbështetës të tjerë të cilat ndoshta do t'ju bashkohen dhe vullnetarisht? Këtë tubim e zhvillon qendra në Shqipëri Lëvizjes Vetëvendosje dhe ne ftojmë qytetarët e Shqipërisë, të gjitha gjyrime partijake, të gjithë gjinive, të gjithë bindjeve të ndryshme që na bashkohen. Pra ky është nisëm e qendrës në Shqipëri.
Megjithatë, vizitën e Vučić e keni parë si një motiv për zhvilluar një protestë paqësore le të thëtë ajo në Tiranë. Megjithatë, Vučić ka pasur një vizitë në shtator të 2018-s edhe në veri të Kosovës. Atëherë nuk ka pasur protesta, as nga qytetarët e Kosovës, iniciatore nuk ka qenë as lëvizja vetëvendosje. Teksa në Tiranë vjen pikërisht për një samit i cili është samit ku përfaqësohen të gjithë vendet e rajonit dhe është një agjendë rutinë le ta themi ballkanike, e cila po zhvillohet nga viti 2010. Pse pikërisht këtu e nisni aktivitetin? Prandaj u pyeta. Po, sigurisht që për ne, Vučić ka qenë i papranueshëm, edhe më parë, por neve tani jemi të organizuar, sikur se ju e tha, tani jemi regjistruar në gjykatë, tani kemi mundësinë ligjore për të bërë protesta, sikur se kërkon ligji në Shqipëri. Ai nuk është i pranueshëm në asnjë vend ku jetojnë shqiptarët, është i pranueshëm për disa politikanë shqiptarë që me cilët ai bashkëpunon, dhe kjo protestë le të jetë një lloj kujtese për politikanët shqiptarë, për Shirë, Thaçi, Rama dhe të tjerë, të cilët e kanë rehabilituar Vučićin pa bërë ai asgjë për të kërkuar falje ose për ndjes për viktimat që janë shkaktuar nga lufta në Kosovë. Përkundrazi, ai vazhdon në linjën e Miloševićit dhe sikur tashmë të gjithë e dimë, ai është kryesori në këtë planin për ndarjen e Kosovës. Zoti Surcarova, ka më pak se një muaj që kur ju jeni regjistruar në gjykatën e Tiranës, pra një muaj aktivitet le ta themi ose para përgatitje këtu. Si është pritur lëvizja vetëvendosje, sepse këtu tashmë figuroni si lëvizje, jo si një subjekt politik, dhe cili ka qenë impakti i parë që keni marrë nga njerëzit. A shihni habitat për lëvizjen tuaj në Tiranë? Neve kemi qenë aktivistë të lëvizjes edhe më parë, grupi nisëtar që ka krijuar këtë qendër. E krijuam këtë qendër si një organizacion qeveritare, pikërisht duke parë interesimin e qytetarëve për të pasur një pikë fokusimi edhe në Shqipëri, për të pasur një lloj formule, po themi, ligjore për të kryer aktivitete për çështje kombëtare, për çështje të tjera të emancipimit të kombit. Dhe ne pra pikërisht nga që pam një kërkesë të qytetarëve për të qenë më të organizuar, vendosëm ta bëjmë këtë hap. Mendoj se përgjithsisht është pritur mirë dhe shpresojmë që të kemi mbështetjen e qytetarëve sa më gjatë që është mundur për ato programe që neve kemi. Dhe a ka një motiv, një arsye pse është përzgjedhur ky moment për të dalë si lëvizje edhe zyrtarisht në Tiranë, sepse jo zyrtarisht ju siç e thatë keni qenë aktiv edhe në të kaluarën, sepse në 2004 zoti Kurti kështu e nisi si një lëvizje edhe në Kosovë. Tani neve sikur se thash, fillimisht jemi organizatë qeveritare. Më vonë nuk e dim se do evaluojmë. Këtë nuk e dim as ne, nuk e di as lëvizja në Prishtinë. Neve zgjodhëm këtë metodë për ta parë si edhe një lloj testimi, për të parë se deri ku mund të shkojmë me propagandimin e ideve tona, që nuk janë të reja, janë tashmë të ditura, madje janë ide që populli i ka pasur të parë vitet vetëvendosje, është çështje kombëtare, bashkimi me Kosovën, emancipimi i gjithanshëm shoqëror dhe politik i shqiptarëve. Pra nuk mund të them se do evaluojmë. Pra, ambicia nuk është e qartë, megjithatë nuk e përjashtoni nëse nesër mund të përkthehej në një subjekt mundshëm politik siç ka ndodhur në Prishtinë. Ne jemi të qartë për sa përket ideve, për sa përket programit tonë dhe do bëjmë ç'është e mundur që ta avancojmë këtë gjë me çdo lloj forme ligjore që parashikohet. E kemi nisur si që do ecim me këtë hap, më vonë nuk e dihet. Ditën e nesërme, zoti Kurti dhe bordi drejtues i lëvizjes vetëvendosje nga Prishtina do të jenë prezent në aktivitetin që do të zhvilloni ju? Jo, me sa dim ne jo. Do të jetë vetëm bordi drejtues i lëvizjes në Tiranë. Ndonjë mesazh për fund që keni për ata që po ju ndjekin dhe ju njohin tashmë që jeni të instaluar në Tiranë dhe presin nga ju ndoshta një lloj sensibilizimi për misionin që do të ketë lëvizja vetëvendosje dhe atë që do të zhvillojë jo vetëm në aktivitetin e nesërm, por edhe në të ardhmen. Mesazhi ynë është që neve do përpiqemi të jemi një zë i shtuar në shoqërinë civile për të avancuar çështjen e kombëtare, fillimisht dhe kryesisht, dhe çështjet e tjera që kanë bëjnë, çështje të rëndësishme që kanë bëjnë jo vetëm me Shqipërinë, por me kombën shqiptare në tërësi. Ne mendojmë që problemet Shqipëri-Kosovë dhe me gjë kemi të përbashkëta dhe duhet gjejmë zgjidhje të përbashkëta. Dhe ne mendojmë që forca për ndryshim vjen së pari nga brenda, ka forcimi i kombit shqiptar në çdo aspekt të tij, dhe më pas kuptohet në bashkëpunim aleatë ndërkombëtar. Dhe sigurisht që ftoj njerëzit që të informohen për programin tonë, tashmë kemi edhe një faqe në Facebook, më pas do kemi një faqe në website, dhe sigurisht programi ynë është tashmë i njëjtë me ato të lëvizjes vendosur në Prishtinë,
Dhe ne do avancojmë së bashku me qytetarët, edhe duke dëgjuar qytetarët. Pa diskutim që ka shumë aspirata, probleme, ndoshta edhe zgjidhet përbashkëta, por lëvizja dhe vendosja avion të mendoj ende për referendumin e Shqipërisë së Madhe i proklamuar dikur në fillimet e saj. Tani le të jemi korrekt me termat. Nuk ka Shqipëri të madhe, Shqipëria është etnike aty ku janë shqiptarët si kom, të përhapur kudo nëpër Ballkan, sikurse dihet. Lëvizja dhe vendosja ka në programin e saj referendumin e Shqipërisë me Kosovën. Dhe kjo besoj që është një drejtë legjitime e popullit shqiptar në dy anë të kufirit. Ne i përmbahemi po këtij programi dhe ne do mundohemi të avancojmë për këtë qëllim. Edhe lëvizja dhe vendosja në Tiranë ndjek të njëjtat linja. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot këtu dhe suksese. Të nderuar shikues, ne rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione, mbetemi në rajon. Papa Francesku mbërriti në Maqedoninë e Veriut në vizitën e parë në këtë shtet të një drejtuesi të Kishës Katolike. Ceremonia e mirëseardhjes u zhvillua para pallatit presidencial në Shkup, ku Papa po takohet me presidentin në largim, Gjorgje Ivanov, dhe kryeministrin Zoran Zaev. Më pas, kreu i Selisë së Shenjtë do të drejtojë një meshë në përkujtim të Nën Terezës në qytetin e saj të lindjes në Shkup. Vatikani njoftoi se Papa do të takohet edhe me përfaqësuesit e shoqërisë civile dhe të trupit diplomatik, si dhe me udhëheqës të tjerë dhe njerëz të varfër. Ndërkohë meshën që do drejtohet nga kreu i Kishës Katolike Romake, sipas autoriteteve pritet ta ndjekim rreth 15.000 persona në sheshin kryesor të Shkupit, jo vetëm nga Maqedonia e Veriut, por edhe vende të tjera të cilat janë akredituar për të marrë pjesë në aktivitetet e Atit të Shenjtë. Shkupi është blinduar nga masat e sigurisë me angazhimin e qindra forcave policore dhe ushtarake, e gjithashtu edhe njësive speciale antiterror. Rrugët ku pritet të kalojë Papa janë bllokuar që ditën e hënë. E marta është shpallur si ditë pushimi për të shmangur edhe rëmuje në Shkup. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se Kosova do të fitojë pavarësinë në të gjithë territorin e saj, por se ai do ta njohë atë, por sepse dështoi ideja për kompromis. Vučić pohoi se plani i tij përqendrohej kryesisht te korrigjimi i kufive. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić foli si asnjëherë më parë sa i përket Kosovës. Ai tha se në të ardhmen, Kosova do ta fitojë pavarësinë dhe sovranitetin në të gjithë territorin e saj. Sipas Vučić, kjo nuk do të ndodhë sepse ai do ta njohë atë, por për shkak se dështoi ideja e tij për kompromis final. Kjo gjë ndodhi sepse populli serb mendoi ndryshe dhe për këtë Vučić paralajmëron se do t'i kushtojë shtrenjtë Serbisë për 2 ose 3 dekada. Kreu i shtetit shprehet se ka pasur një fushatazh për kundër mundësisë për kompromis me anë të ndryshimit të kufive, si brenda ashtu edhe jashtë Serbisë. Të gjithë ata që krijuan një Kosovë të pavarur, ndërsa ne kemi patur bisedime për rishikimin e kufive, pretendojnë të jenë ignorant pasi nuk duan ta pranojnë se mbështesin pavarësinë e të gjithë Kosovës nga Serbia. Rada Trajković e mbështeti atë, gjithashtu dhe kancelarja gjermane Angela Merkel dhe të gjithë të tjerët. Vučić thot se shpallja e njëanshme e pavarësisë nga Kosova në vitin 2008 u ndihmua nga qeveria serbe atë kohë pasi sipas tij u treguan idiot duke kërkuar opinionin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Gjithashtu nënvizoi se pozitën e Prishtinës e ndihmoi dhe transferimi i negociatave për Kosovën nga Kombet e Bashkuara tek Unioni Evropian. Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, i priti në një takim të posaçëm krerët e partive opozitare të Shqipërisë, pjesë e qendrës së grupimit të djathtë. Biseda e zhvilluar mes Haradinajt dhe krerëve Mediu, Duka, Ndoka dhe Dule kishte në fokus bashkërendimin e qëndrimeve në interes të dy shteteve dhe qytetarëve të tyre. Gjithmonë kënaqësi të bisedojmë për temat e interesit të përbashkët, në të mirë të zhvillimit tonë të brendshëm dhe rrugës tonë euroatlantike, njoftoi Haradinaj lidhur me këtë takim. Ndërkohë të nderuar shikues, vetëm pas pak do të keni mundësi të ndiqni. Partia Demokratike refuzon ftesën e mazhorancës për një vëzhgues në Komisionin për Reformën Zgjedhore. Komisioni konsiderohet ilegjitim dhe në përbërje të tij janë persona të cilët thellohen dhe po hetohen për hedhje të votave sipas demokratëve. Përplasje mes presidentit dhe mazhorancës në kulmin e krizës politike, socialistët rrëzuan dekretin e Metës për ligjin e vetingut në polici,
Kundër përgjigjet kreu I shtetit nuk shkarkon rektorin e Universitetit të Tiranës Mynir Koni. Misioni I FMN-s rishikoi me ulje rritjen ekonomike për këtë vit duke zbritur në 3.5%. Kritika për qeverinë për sistemin e taksave, borxhin, kontratat e partneritetit publik-privat dhe nismën për korporatën e investimeve. Përplasje mes presidentit Ilir Meta dhe mazhorancës socialiste. Dekreti që ktheu ligjin e vettingut në polici rrëzohet nga deputetët në Komisionin e Ligjeve. Sandër Leshaj I konsideroi absurde pretendimet se qeveria po kap politikisht procesin. Për vettingun gjatë gjithë jetës tim. Vetting kam qenë edhe para se kam marrë detyrë, kam kaluar një vetting spektakolar. Dhe jam I hapur jo për vetting, por nuk di po kishte edhe fjalë më të ashpra se sa vettingu. Sandër Leshaj nuk I ka harruar verifikimet të cilave ju nështrua kur Ilir Meta nuk ishte I bindur të dekretonte emërimin e tij si ministër I brendshëm. Këtë të hënë ai ishte sërish përballë presidentit që ligjin për vettingun e policisë e konsideron antikushtetues, për këtë arsye e ktheu për rishërtim në kuvent. Mos përcaktimi I afatit se kur përfundon procesi vetting në policinë e shtetit, krijon rrezikun e ndikimit për presion të vazhduar nga lëndarisë së përditshme të forcave policore. Pretendimi që SHQB-ja na komprometon nga procesin është përtej absurde. Kushdo duhet të ndihet në presion nëse ka një problem që lidhet me vettingun. Pretendimet se qeveria po kontrollon politikisht vettingun nëpërmjet shërbimit të çështjeve të brendshme, struktura që do të bëjë më pas verifikimin e të gjithë policëve, e kundërshtoi dhe Pirin Dreu. Kjo ishte mbledhja e fundit në komision si deputete e socialistit që do të garojë për Bashkinë e Lezhës. Për mua është e gabuar, por presidenti nuk mund ta nxjerrë këtë argument. Ndër dekreti presidentit të Republikës për kthim për shqyrtim të ligjit. Ashtu si pothuajse çdo dekret I Metës, edhe ai për vettingun e policisë u rrëzua nga majoranca. Presidenti I Republikës Ilir Meta kthen në detyrë rektorin e pezulluar të Universitetit të Tiranës Mynir Koni. Kreu I shtetit rrëzoi kërkesën e ministres së arsimit Besa Shahini dhe dekretoi vijimin e detyrës nga rektori. Presidenti Meta e ka cilësuar vendim politik dhe antiligjor atë të pezullimit nga ana e ministres së arsimit. Presidenti Ilir Meta kthen në detyrë rektorin e Universitetit të Tiranës Mynir Koni. Kreu I shtetit rrëzoi kërkesën e ministres së arsimit për pezullim, duke dekretuar vijimin e detyrës së rektorit Koni në krye të universitetit, në 8 faqe për mbledhje të gjetjeve dhe vlerësimeve. Presidenti Meta ndër të tjera thekson se Ministria e Arsimit ka vepruar në shkelje me ligjin dhe kushtetutën. Vendimi I pezullimit ishte politik dhe cënon autonominë e institucioneve të arsimit të lartë. Kreu I shtetit ka renditur 17 shkeljet e ministres Shahini, duke deklaruar se nuk mbështet vendimin e saj për shkarkimin e rektorit. Presidenti I Republikës vlerëson se në kushtet aktuale, bazuar në propozimin e bërë, marrja një vendimi për shkarkimin e rektorit të Universitetit të Tiranës, do të cënon të rënd dhe në tërësi autonominë e institucioneve të arsimit të lartë dhe lirinë akademike të vendosur dhe të mbrojtur nga kushtetuta, por edhe nga jurisprudenca e gjykatës kushtetuese, pasi ushtrimi I kompetencave kontrolluese nga Ministri I Arsimit në këtë rast, për gjithë sa u parashtrua më sipër, nuk është kryer në mënyrë objektive, shtërruese, proporcionale dhe transparente. Bazuar në këtë arsyetim, Presidenti I Republikës ka vendosur rrëzimin e propozimit të Ministrit të Arsimit për shkarkimin nga detyra të rektorit të Universitetit të Tiranës, zotit Mynir Koni, dhe vijimin e ushtrimit të detyrës sipas aktit të emërimit. Ministria Besa Shahini firmosi pezullimin e Mynir Konit në 12 prill me motivacion për shkelje të rënda gjatë detyrës. Po atë ditë, në vend të tij, emëroi si rektor të përkohshëm zvendës rektorin Bernard Dosti. I menjëhershëm ishte qëndrimi 4 dekanëve, ish mbështetësit më të fortë për ardhjen e Konit në krye të Universitetit të Tiranës, sot kundërshtarët e tij më të mëdhenj. Nuk është faj ligj. Është faj I palishmërisë të verifikuar që në fillim. Dhe kjo autonomia garantohet kur ata që e shkelin ligjin marrin dhe përgjegjësitë për shkeljet e tyre. Që kur mori detyrën në maj të 2016-s, dhe veçanërisht pas qëndrimeve në mbështetje të protestës së studentëve, Mynir Koni u vë në qendër të sulmeve dhe akuzave direkte të kryeministrit Rama. Mos prisni ditën kur do bashkohem unë me studentët dhe të vi përballë jush. Dhe t'ju them studentëve se çfarë në fakt ju nuk doni.
Mynyrkoni është rasti i parë një rektori të pezulluar në Universitetin e Tiranës nga Ministri i Arsimit, por kthehet brenda afatave ligjore në detyrë nga Presidenti i Republikës, siç e përcakton ligji i arsimit të lartë. Partia Demokratike refuzon të bëhet pjesë e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Në një letër të sekretarit të përgjithshëm të Selis Blu, Gazmend Bardhi thuhet se në komision janë edhe deputetë të cilët janë pjesë e dosjeve të prokurorisë për blerje votash. Demokratët i kanë thënë jo ofertës së Edi Ramës për të bërë pjesë e reformës zgjedhore, duke u përfaqësuar me vëzhgues në komisionin e posaçëm. Demokratët heqin paralele mes komisionit dhe kuvendit, duke konsideruar ilegjitim dhe produkt të zgjedhjeve të diktuara nga krimi. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi në një letër drejtuar Kuvendit të Shqipërisë thotë se Partia Demokratike nuk mund të ulet në një tryezë për të diskutuar për votën e lirë me persona të cilët janë vënë në akuzë për vjedhjen e votës. Personat subjekti hetimeve penale numër 184/2016 apo numër 339 fraksion 1/2017 të prokurorisë për krimet e rënda janë në kushtet e konfliktit të interesit me zgjedhjet e lira dhe të ndershme, si dhe me reformën e vërtet zgjedhore, për të cilën ka nevojë vendi. Edhe pse nuk e emërton në letrën e tij, demokratët kanë vënë në akuzë bashkëkryetarin e Komisionit të Reformës Zgjedhore, Damian Gjiknuri, për blerje të votave në Dibër. Demokratët duket se paralajmërojnë në letër se nuk do të njohin ndryshimet e një komisioni pjesë të cilit nuk janë. Asnjë komision që ka në përbërje dhe drejtim individ që nuk përfaqëson opozitën nuk mund të përcaktojë rregullat për pjesëmarrje në zgjedhje të partive politike opozitare. Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore do të mblidhet të martën, e bashkëkryesuar nga socialisti Damian Gjiknuri dhe demokratja Rudina Hajdari. Komisioni mblidhet për të miratuar emrat e ekspertëve vendas dhe të huaj. Ekspertët vendas pritet të jenë sërish dy ish-demokratët Viktor Gumi dhe Ilir Usmaili. Gjykata e Apelit Administrativ mbylli në favor të ish-deputetëve të Partisë Demokratike, Josefina Topalli dhe Arben Ristani, për balljen e tyre me Kuvendin e Republikës. Vendimi i apelit detyron Kuvendin të u paguajë ish-deputetëve gati 10 milion lekë të vjetra, të cilat u janë mbajtur nga pagat dhe dietat gjatë kohës që ata bojkotonin parlamentin. Prej 2 vitesh, Josefina Topalli dhe Arben Ristani nuk janë më deputet, por Kuvendi i Republikës duhet të paguajë të dyve 10 milion lekë të vjetër në total. Ish-deputetët dolën fitues edhe në apelin administrativ në përballjen e tyre gjyqësore me Kuvendin. Topalli e Ristani kërkuan në gjykatë rrogat dhe dietat e padhëna gjatë kohës që bojkotonin parlamentin në periudhat korrik 2014, janar 2015 dhe shkurt qershor 2017. Në verdiktin e shpallur së fundmi, apeli i dha formë të prerë vendimit të firmosur më herët nga shkalla e parë për kompensimin e ish-deputetëve. Tashmë ky vendim është i ekzekutueshëm dhe 2 ish-deputetët fitimtar mund të çojnë përmbaruesit në kuvend për të vjel paratë fituara me gjyq. Vendimi në fjalë detyron Kuvendin t'i paguajë 453.000 lekë ish-kryetarës së dikurshme të institucionit, Josefina Topalli, dhe 615.000 lekë Arben Ristanit. Por këto padi kundër Kuvendit për paga apo dieta të pamarra nuk janë të vetmet në lomin opozitar. Vetëm gjatë vitit 2019, 6 ish-deputet të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim janë drejtuar administratives përpara që i pretendojnë si të mohuara padrejtësisht gjatë bojkotit të fundit parlamentar, korrik 2018, janar 2019. Padit e regjistruara i përkasin demokratëve Valentina Duka, Luciano Boçi, Luan Baçi, Fatbarda Kadiu e Astrid Veliaj, si edhe LSI-stit Shezai Rokaj. Ata kërkojnë të kompensohen financiarisht në një shumë që shkon në gati 1.5 milion lekë të rinj në total. Kjo nuk është hera e parë që Kuvendi u ndërpret rrogat deputetëve opozit kur ata bojkotojnë punimet. I njëjti skenar është përsëritur më herët kur palët ishin në role të kundërta, me demokratët në mazhorancë dhe Partinë Socialiste në opozit. Edhe atëherë ishte një vendim gjykate që krijoi precedentin. Demokratët nuk janë të parët që kërkojnë të paguhen me rrogë të plot edhe për muajt kur kanë bojkotuar Kuvendin. Edhe pse sot në pushtet, socialistët u presin rrogën kolegëve kur braktisin punimet parlamentare, kanë qenë vetë deputetët e PS-s ata që kanë krijuar precedentin. Ishte viti 2010 kur pasi bojkotit të nisur që në vjeshtën e 2009-s,
Atëherë kryeparlamentare demokrate Josefina Topalli u preu rroga deputetëve socialistë që kishin dalë në rrugë me thirrjen hap kutit ose largohu. Socialistët ju drejtuan gjykatës duke pretenduar rrogën e plot, edhe gjatë muajve të bojkotit dhe togat e zeza u dhanë të drejtë. Me bojkotin e vitit 2015, kur rolet kishin ndryshuar, demokratët tashmë në opozit shfrytzuan pikërisht këtë precedent në favor, njësoj siç kanë bërë edhe me bojkotin e nisur në gjysmën e dytë të vitit 2018, që përfundoi me rikthimin e tyre në seancën e fundit të vitit kaluar. Edhe për këtë periudhë, deputet Partisë Demokratike janë drejtuar përsëri gjykatës duke kërkuar të përfitojnë rrogën e plot. Me 2 vendime gjykatash në favor tashmë, pritet që kuvendi t'u dorëzojë opozitarëve bojkotues paratë që u kanë mbajtur. Ka arritur mbi 100 numri i personave të cilët janë paraqitur për ndihmë mjekësore në spitalin e Bulqizës të hënë me simptomat e elmimit. Gati gjysma e personave të prekur janë fëmijë. Autoritetet dyshojnë se elmimi i banorëve të qytetit të vjetër në Bulqizë mund të ketë ardhur nga uji që kanë pirë, por ende nuk ka një përgjigje zyrtare të ardhur nga analizat. Në Bulqizë në ditën e tretë vazhdon të rritet numri i personave që shfaqin simptoma të elmimit. Burime zyrtare pranë spitalit të Bulqizës bëjnë me dije se deri më tani janë paraqitur për ndihmë mjekësore 100 persona. Gati gjysma e personave janë fëmijë, ndërsa simptomat që shfaqin janë pothuajse të njëjta tek të gjithë pacientët, dhimbje barku dhe të vjella. Autoritetet dyshojnë se elmimi mund të ketë ardhur nga uji i ujësjellësit dhe për këtë arsye kanë apeluar që ky ujë të mos përdoret deri në një njoftim të dytë. Edhe pse mostrat të ujit janë dërguar për analiza në Tiranë, deri më tani ende nuk ka asnjë përgjigje zyrtare. Ndërkohë besohet se numri i personave të prekur nga elmimi është edhe më i lartë nga ai që janë paraqitur për ndihmë mjekësore, pasi ka persona që nuk pranojnë të marrin ndihmën në spital. Fatmirësisht deri më tani nuk janë paraqitur persona me komplikacione të rënda për shkak të elmimit. Deri në 15 vjet burg do të dënohet çdo prodhues, importues apo shitës që tregton ushqime të rrezikshme për shëndetin apo mashtron me përbërjen e tyre. Kjo është një nga masat që propozohet për ndryshim në Kodin Penal në lidhje me sigurinë ushqimore. Pas denoncimeve të vazhdueshme nga media për mungesën e sigurisë ushqimore, qeveria vendos të ndryhë në Kodin Penal për ta shpërsuar dënimet. Me 15 vjet burg do të ndëshkohet çdo prodhues, importues dhe tregtar që nxjerr në treg ushqime të rrezikshme për shëndetin, që mashtron me përbërjet e tyre apo i tregton të skaduara. Gjatë një tryeze me grupet e interesit, kryeministri Edi Rama prezantoi paketën e ndryshimeve. Deri në 15 vjet burg. Dhe ajo që është më e rëndësishme është që do të shoqërohen edhe herë me heqjen përfundimtare të lirisë për të marrë me atë lloj aktiviteti dhe mbasi të dalësh nga burgu. Me gjobat përkatëse për dëmet e shkaktuara ndaj konsumatorëve dhe po diskutojmë edhe sekuestrimin e të gjitha aseteve. Por Rama sërish fajsoi median, madje kësaj here i cilësoi kriminale denoncimet në lidhje me mungesën e sigurisë ushqimore. Është e padrejtë që ndërkohë që ushqimet tona kërkohen, ju e dini shumë mirë, ato që eksportohen, gjithnjë më shumë në tregun evropian dhe përtej tregut evropian, të krijohet këtu ideja se këtu gjithçka që hahet është pleh, është realisht kriminal. Por për përfaqësuesit e industrisë ushqimore, këto ndërhyrje nuk japin zgjidhje. Ata kërkuan saktësinë për paketën e ndëshkimeve dhe mbi të gjitha, reformë të thellë në sektorin e bujqësisë. Bomba atomike ishte pakët krahasimisht me dëmin që bën siguria ushqimore. Është shumë i madh. Kështu që këtu duhet ulemi realisht me këmbë në tokë, s'ka këtu politik. Nuk ka politik me këtë histori. Me këtë histori ka dashamirësi, të ulemi të gjithë, që të ulemi dhe të zbatojmë rregullat sakta. Për t'i paraprirë që mos ndodhi që të shkojnë të denoncohen 95 raste edhe të kthehen në nul të 95-ta, mendoj që ka nevojë për një reformë radikale në bazën ligjore të sigurisë ushqimore, ka nevojë për burime njerëzore cilësore.
Ndryshimet në kodin penal për sigurinë ushqimore dhe jo vetëm do të kalojnë në komisionet përkatëse për diskutim dhe më pas në parlament, por mazhorancës do t'i duan edhe votat e opozitës për miratimin e ndryshimeve, pasi për çdo ndryrje në kodin penal duan jo më pak se 84 vota. Strukturë e re për personat në kërkim që përfshihen në ngjarje kriminale. Kjo strukturë e policisë së shtetit do të ketë në bashkëpunim me vendet e tjera europiane dhe do të përbëhet nga 50 efektiv, por edhe forca ushtarake. Përfshirja e personave në kërkim në ngjarje të rënda kriminale ka bërë që policia e shtetit të krijojë një strukturë të veçantë posaçërisht për këtë problem. E njëjtë me atë të Bashkimit Evropian e NFAST, struktura e specializuar shqiptare do të quhet FAST, si 24 vendet anëtare, Fugitive Active Search Team, dhe do të ketë në përbërje të saj 50 efektiv të specializuar. Krahas kësaj, projekti parashikon që në përbërje të angazhohen dhe forcat ushtarake, ndërsa do të bashkëpunojë dhe me partnerët europian. Projekti MFAST-i Bashkimit Evropian u krijua në vitin 2012, ndërsa në vitin 2013 pas miratimit në Këshill filloi të vepronte. MFAST siguron informacion mes të gjitha njësive të shteteve anëtare për lokalizimin dhe më pas arrestimin e personave të shpallur në kërkim, kryesisht për vepra të rënda penale. Misioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar ka mbyllur vizitën 2 javore në Tiranë, duke dalë me një qëndrim të prerë për qeverinë shqiptare, ndaj të cilës ka pasur jo pa kritika. Fondi Monetar ka rishikuar në ulje rritjen ekonomike për këtë vit, duke zbritur në 3.5% dhe ka rekomanduar ndërhyrje në sistemin e taksave. Fondi Monetar Ndërkombëtar është më pesimist për ekonominë shqiptare gjatë këtij viti, duke ulur parashikimin në 3.5%, nga 3.7% më parë. Në deklaratën përmbyllëse kreu i misionit 2 javor në Tiranë, Jan Kees Martin, deklaroi se kjo vjen si pasojë e prodhimit më të dobët të energjisë dhe shtimit të rreziqeve nga partnerët ndërkombëtar. Këtë vit rritja parashikohet të ngadalësohet në 3.5% për shkak të efektit bazë të prodhimit rekord të energjisë elektrike në vitin 2018 dhe ngadalësimit në vendet partnere. Në periudhën afatmesme, veprimtaria pritet të nxitet nga një përshpejtim i rritjes në BE, rritja e pjesëmarrjes në tregun e punës, fuqizimi gradual i eksporteve përfshir turizmin dhe investimet e nevojshme për ta mbyllur hendekun e madh infrastrukturor në Shqipëri. Qeveria duhet ta ulë borxhin, që FMN e llogarit në 69.9% të prodhimit të brendshëm bruto, përmes rritjes së të ardhurave dhe jo shkurtimit të investimeve publike. Deficiti fiskal parashikohet të rritet në 2.5% të PBB-s në vitin 2019. Ky zgjerim nxitet pjesërisht nga shlyerja e planifikuar e detyrimeve të prapambetura të qeverisë, çka në vetvete është diçka e mirëpritur, por kjo rritje e deficitit vjen edhe nga masat tatimore të fundit që zvogëlojnë bazën tatimore, e cila dhe më parë ka qenë ngushtë dhe që parashikojnë trajtim preferencial për të tjerë sektor shtesë, përfshirë këtë ulje në shkallës së TVSH-s dhe shkallës së tatimit mbi fitimin. Kritikat e forta FMN la edhe për draftin e qeverisë për krijimin e korporatës së investimeve shqiptare. Sipas përfaqësuesve të institucionit ndërkombëtar, kish mund të kthehet në një instrument shpenzues të mbajtur jashtë buxhetit, çka do të rrezikonte disiplinën fiskale. Objektivi kryesor mbetet administrimi me eficiencë dhe rritja e vlerës së aseteve publike të papërdorura aktualisht nëpërmjet një procesi me kontributor partner serioz dhe investitor të huaj. Nuk ka asnjë qëllim tjetërsimi pronash publike. Procesi i konsultimit do të jepet gjithë koha e nevojshme për saktuar çdo aspekt të këtij ligji. Duke u ndalur te partneriteti publik-privat, misioni ka ripërsëritur qeverisë shqiptare kërkesën që të ndalojë menjëherë dhënien e kontratave të partneritetit publik-privat për shkak të rrezikut të lartë që kanë për buxhetin dhe ekonominë. Shohim dhe zhvillimet ndërkombëtare. SBA dërgon mesazh të qartë Tiranit duke dërguar aeroplan mbajtëse në lindjen e mesme. Këshilltari për sigurinë kombëtare, John Bolton, paralajmëroi Teheranin të mos ndërmarrë veprime kundër Washingtonit dhe aleatëve, pasi do të përballet me kundërpërgjigje të pamëshirshme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dërguan një grup aeroplan mbajtësish dhe një task force bombarduesish në lindjen e mesme për t'i dërguar Iranit një mesazh të qartë dhe të pagabueshëm.
Kjo është konfirmuar nga këshilltari i presidentit amerikan Donald Trump, i cili theksoi se ky vendim erdhi për shkak të kërcënimeve të shpeshta të qeverisë së Teheranit. John Bolton paralajmëron se çdo sulm ndaj interesave amerikane dhe të aleatëve do të hasë në forcë të pamëshirshme. SBA nuk kërkon luftë me regjimin iranian, por jemi të përgatitur për t'u përgjigjur çdo sulmi, sidoqoftë ai i fshehtë i Gardës Revolucionare Islamike apo i forcave iraniane. Ky vendim është i fundit i një sër lëvizjesh kundër Iranit nga administrata Trump. SBA ka intensifikuar përpjekjet për izolimin politik dhe ekonomik të Teheranit, që prej tërheqjes nga marrëveshja bërthamore të arritur bashkë me fuqitë e mëdha në vitin 2015. Një zyrtar amerikan tha se forcat janë urdhëruar të shtojnë vëmendjen e tyre në rajon, në ato që po shikohet si përgatitje potenciale e ushtrisë iraniane dhe agjentëve të fshehtë të saj për sulme të mundshme ndaj eksponentëve të SBA-s në lindjen e mesme. Megjithatë, sipas zyrtarit, nuk pritet ndonjë sulmi drejt për drejt. Anija e dërguar në lindjen e mesme gjendej në Evropë për shkak të stërvitjeve ushtarake të përbashkëta të NATO-s. 1 milion specie të planetit ton rrezikohen nga zhdukja. Ky është përfundimi alarmant i një prej raporteve më të rëndësishme të zhvilluara ndonjëherë për humbjet në natyrë. Njerëzit vlerësohen si kontribuesit kryesor për dëmet masive në biodiversitet. 1 milion nga 8 milion speciet e planetit ton kërcënohen nga zhdukja, paralajmërojnë shkencëtarët në atë që konsiderohet si studimi më i plot deri më tani për humbjet në natyrë. 145 ekspert nga 50 vende pohojnë në raportin e tyre se popullsia globale në rritje me konsumin e pangopur po e shkatëron natyrën. Që tani numri i specieve të zhdukura është nga 10 deri në 100 herë më i lartë se sa ka qenë mesatarisht për gjatë 10 milion viteve. Tkurja e habitatit, shfrytëzimi i resurseve natyrore, ndryshimet klimatike dhe ndotja janë faktorët kryesor për zhdukjen e specieve dhe kërcënimin e mbi 40% të amfibëve, 33% të barierave koralore dhe 1/3 e të gjithë gjitarëve ujor. Fatkeqësisht ajo që po shohim është humbje e biodiversitetit. Ne po humbim specie me një ritëm të paprecedent dhe 500.000 deri në 1 milion kërcënohen nga zhdukja. Nuk është vetëm një çështje ambientaliste, por gjithashtu me rëndësi ekonomike, çështje zhvillimi, sigurie sociale e morale. Koha për veprim është tani. Raporti vjen 6 muaj pasi paneli ndërqeveritar i OKB-s për ndryshimet klimatike paralajmëroi se bota kishte më pak se 12 vjet kohë për të evituar nivelet katastrofike të ngrohjes globale. Po ashtu si ndryshimet klimaterike, njerëzit vlerësohen si faktorët kryesor për dëmet në biodiversitet, duke ndryshuar 75% të tokës që prej kohërave paraindustriale dhe 66% të ekosistemit ujor. Raporti thekson impaktin shkatërues të rritjes së popullsisë dhe kërkesave. Aty thuhet se popullsia botërore është dyfishuar në 50 vitet e fundit, ndërsa GDP-ja për person është 4 herë më e lartë. Manchester City është vetëm një fitore larg titullit kampion në kampionatin anglez. Citizens arritën të poshtin edhe Leicester Cityn, duke rimarrë sërish kreun e klasifikimit me një pikë më shumë se rivalet direkt të Liverpool. Mbrojtësi Kompany ishte heroi i Cityt me supergolin e tij, i cili mjaftoi skuadrës për të marrë 3 pikët e nevojshme. Në javën e fundit të besuarit e Pep Guardiolës përballen me Brighton, ndërsa Liverpool pret Wolves në shtëpi. Të kushte Jurgen Klopp mund të shpallen kampion vetëm në rast fitore dhe nëse Manchester City nuk del me pikë të plota nga takimi në transfert. Mbretëria e Bashkuar është në fest, lind bebia mbretërore e Princ Harryt dhe dukeshës Meghan Markle. I porsalinduri është një djalë i shëndetshëm, ndërsa për emrin e tij prindrit njoftuan se nuk kanë vendosur ende. Fest në Mbretërinë e Bashkuar, vjen në jetë fëmia i parë i princit Harry dhe Meghan Markle, dukës dhe dukeshës së Sussex, i cili është një djalë që gëzon shëndet të mirë dhe që peshon 3.2 kg. Njoftimi erdhi nga vetë princi Harry, dukshëm i emocionuar, i cili tha se foshnja dhe Meghan janë mirë. Ishte hera parë për mua që asistoj në një lindje dhe ishte e mrekullueshme. Jam shumë krenar për bashkëshorten time dhe si çdo baba dhe prind në botë, mund të them se çdo fëmijë është i mrekullueshëm.
por ky vogëlush është shumë i mrekullueshëm. Më duket sikur jam mbi hënë. I porsalinduri i pari princ me gjak afroamerikan në shtëpinë Windsor është i shtati në radhë për marrjen e fronit britanik që mbahet nga mbretëresha Elizabeth. Ai vjen pas princit Karl, William dhe 3 fëmijët e tij, si dhe vet Harryt. Ende nuk ka ndonjë indicje lidhur me emrin e bebes mbretërore. Lajmi është pritur me entuziazëm të madh nga familja mbretërore. Me entuziazëm të lartë ndoqën zhvillimet edhe qytetarë të shumt britanik, të cilët gjendeshin në afërsi të kështjellës Windsor. Bebja mbretërore dhe dukesha Meghan nuk do të shfaqen në publik për të paktën 2 ditë, sipas asaj që njoftoi princi Harry. Ditën e sotme jemi zgjuar me rreshje të pakta të shiut e rreze të kopaskoshme të diellit, por si do t'jenë orës në vim, ne e thot meteorologja jon Tanja Porja. Tanja, mirë se vjen. Përshëndetje Alba, përshëndetje shikues të A2 CNN. Në fakt ka patur një përmirësim të dukshëm të kushteve të motit, përmirësimi sa vjen dhe bëhet akoma më i dukshëm dhe më i ndjeshëm për orët në vijim. Në mesditë kemi një kthjellim thuajse të gjithë zonës bregdetare, më pas gradualisht pas mesditës kemi kthjellim të zonës së ulët, ndërkohë zonat lindore dhe kryesisht kufiri lindori i Shqipërisë do të mbetet me vranësira, por shira vetëm në zona të pakët dhe vetëm në zona të izoluara. Pjesa e dytë e ditës sotme kryesisht në mbrëmje dhe gjatë natës, por edhe gjatë gjithë ditës së mërkurë, territori shqiptar dominohet kryesisht nga kthjellimet. Ajo çfarë vlen theksohet janë vlerat termike, të cilat kanë mësuar mëngjesin e sotëm një rënje me 2-3 gradë, është shënuar minimalja 3 gradë Celsius në ekstremin verior, megjithatë mesdita sot nuk sjell ndryshime shumë të ndjeshme të temperaturave, pritet një rënje lehtë në zonat lindore, por konstante pjesa më e madhe e territorit. Vetëm nesër në mesditë do të kemi një rritje të ndjeshme me të paktën 2-3 gradë të temperaturave në të gjithë territorin, pritet maksimumi të kalojë vlerën 23 gradë Celsius. Sërish e njëjtja dhe deri në fund të javës, her pas here do të jenë rreshje prezente, megjithëse shkëputjet 1-2 ditore me kthjellime Alba. Tanja Porja, ne të falenderojmë për parashikimin gjithmonë të saktë dhe DDD-ja juar që sjell çdo mëngjes, por edhe në orët e tjera në ekranin e A2 CNN. Të nderuar shikues, ne shohim edhe një herë zhvillimet kryesore të ditarit të këtij mëngjesi. Gëzuar Shqipëri 10 dhjetorin në NATO. Në Letoni, 9-tetarja shqiptare Zarifa Hasani ndërroi jetë nga shpërthimi i municioneve në një bazë ushtarake të NATO-s, 2 ushtarak të tjerë shqiptar u plagosën. Misioni i FMN-s rishikoi me ulje rritjen ekonomike për këtë vit, kritika ndaj qeverisë për sistemin e taksave, borxhin, kontratat me partneritetin publik-privat dhe nismën për korporatën e investimeve. Përplasje mes presidentit dhe mazhorancës, socialistët rrëzuan dekretin e Metës për ligjin e vettingut në polici. Kundër përgjigjet, kreu i shtetit nuk shkarkon rektorin e Universitetit të Tiranës, Mynir Koni. Papa Francesku nisi vizitën një ditore në Maqedoninë e Veriut. Ceremonia e mirëseardhjes u zhvillua në presidencë, ku më pas vijuan bisedimet me presidentin në largim Gjorgje Ivanov dhe kryeministrin Zoran Zaev. Papa do të vizitojë memorialin e Nën Terezës dhe do të mbajë një meshë të hapur në sheshin qendror të Shkupit. Mbretëria e Bashkuar në fest lind bebja mbretërore e princ Harryt dhe dukeshës Meghan Markle. I porsalinduri është një djalë i shëndetshëm dhe peshon 3.2 kg. Manchester City është vetëm një hap larg shpalljes kampioni anglisë. Skuadra e Pep Guardiolës u rikthye në krye të Premier Ligës pas suksesit ndaj të vuajtur ndaj Leicesterit. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj të vazhdoni të qëndroni edhe më tej me ne.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.